I shfushës së aviacionit në njësin 7 i shtuar një mjet i ri fluturues. Bëhet fjalë për një vepër arti. Krahas investimeve në infrastrukturën urbane që kanë prekur zonën në 2 vitet e fundit, kryetari Velia inauguroi edhe vendosjen e veprës ëndra fëmijërie e paraqitur në formën e një avioni prej letre. Për gjithë ne që jemi rritur në Tiranë edhe që kemi pasur një fëmijëri modeste, lojrat me aeroplan edhe ajo origami edhe ato sajesat me letër ishin një mënyrë se si ne kishim një fëmijëri vërtet modeste por shumë të bukur. Edhe se si me aq pak sa mundësi kishim, ne kandiseshim edhe gjithsesi arrinim që të shijonim kënaqësitë e vogla në jetë. Sot sigurisht që me smartphone-at edhe me gjithë digitalizimin edhe të lodrave, ka shumë kare majë që ndoshta nuk din të bëjnë avion për letër. Po kjo është një mundësi për të thyrë pak kohën pas, edhe për të kuptuar që ndoshta lumturia nuk varet vetëm nga rrashët që kemi, por varet edhe nga mënyra se si shikojmë jetën. Velia theksoi se kjo vepër do të shërbejë edhe si mënyrë për të kthyer këtë hapësirë në një vepër të preferuar për zhvillimin e aktiviteteve artistike, kryesisht për të rinj. Unë shpresoj shumë që instalacioni i raketës dhe i avionit prej letre të jetë një mundësi që të shërbejë si një akupunktur, si një gjilpër në trupin e qytetit, e cila mund të gjenerojë më shumë aktivitete, më shumë evente me komunitetin, më shumë arsye për të bërë bashkë. Ashtu si shumë instalacione që ne kemi vendosur në qytet, që janë si reja apo vendet tjera, janë kthyer në pik takim edhe në një toponim për lagjën. Shpresoj shumë shpejt që nuk do jetë largë dita kur thonë do të takohemi te raketa, tek fusha aviacionit për të pasur këtë aktivitet, këtë teatr, këtë shfaqje apo këtë koncert. Ëndra fëmijërie është një vepër arti e cila ka për qëllim të ruaj kujtesën kolektive të zonës ku është vendosur.